Përfaqësuesit e pensionistëve nuk i ka kënaqur rritja e pensioneve në shkallën 20% që këtë muaj e ka bërë qeveria. Në një takim me pensionistët që ka organizuar Instituti i Kosovës për Drejtësi, është shprehur brenga se të ardhurat mujore që marrin qytetarët mbi 65 vjeç janë të pamjaftueshme. Në shenjë pagnacie ndaj mospërfilljes së kërkesave, kryetari i Shoqatës së Pensionistëve Njazi Gashi në këtë takim e deklaroi dorëheqjen. Kemi bo kërkesa dhe kemi shkresa, që tu i kom shkresat që i kom logarit kostën jetësore, na i kemi logarit dhe au kemi dërgu dhe nuk kanë reflektu dhe nuk janë përgjeq. Po më brengus i njeronca, kaq e modhe e pushtetarve tunë, 5 sudit në shajnë revolte, jo që nuk kam qenë i zëti me dalë, por unë nuk jam kryetar i lidhjes organizatave komunale, të pensionistëve dhe invalidëve të punës. Do me thonë dorëheqjen. Edhe drejtori ekzekutiv i IKD-s, Ehat Miftaraj, tha se qeveria aktuale për 4 vjet nuk i ka kushtuar vëmendjen e duhur pensionistëve. Fatkesisht, në 4 vite, tani më kur është viti fundit, viti fundit i mandatit të qeverisë, nuk i kemi parë sa që i është kushtuar rëndësi pensionistëve. Ky 20 euro jo vetëm që nuk është për pajtim me inflacionin, po sigurisht që nuk është pajtim edhe me kostën jetesës, të cilën sot do thotë po e jetojmë. Qeveria do thotë nuk i ka kushtu fare rëndësi dialogut social. E hulumtues i lartë i IKD-s Naem Jakaj, i cili publikoi gjetjet e raportit, shteti neglizhon harmonizimin e pensioneve me koston e jetesës, tha se ngritja pensioneve nga ana e qeverisë është një lëvizje politike elektorale. Ngritja erdhi pas një periudhe të gjatë ku pensionistët gjatë 3 viteve të fundit përjetuan rënje të fuqisë blerëse dhe mund të thuhet që tani ky vendim më shumë duket si një lëvizje politike elektorale e cila nuk reflekton një politikë sociale të qëndrueshme dhe të drejtë për këtë kategori. Pensionistët kanë kërkuar që rritja të ardhurave mujore të bëhet çdo vit, ashtu siç e kërkon ligji, dhe që ajo të reflektojë në shkallën e inflacionit.